Me siguri që e keni mësuar nga historia, vrasjen e ndodhur në marsin e vitit 1908, kur Qerqistopulli në bashkëpunim me komiteti, vrau me atentat komandantin e gjandarmërisë së Gjirokastrës, Binbashin Turk, Halil Efendiun, që ishte me origjinë nga Bosnja. Historia e panjohur vjen përmjet kujtimeve të Javer Bej Hurshitit, me origjinë nga Afkazia, ish kryetar bashkie në Gjirokastër, prefekt, deputet, ministër dhe senator, që nga periudha e shpalljes së pavarësisë së Shqipërisë e deri në mbarimin e luftës në nëntorin e vitit 1944, kur ai do të arrestohej dhe do të pushkatohej pak muaj më vonë, pasi ishte gjykuar në gjykim special. Edhe këto kujtimi janë trashëguar dhe ruhen nga nipi i tij, Shahin Hurshiti në Tiranë. Komandanti i gjandarmërisë së Gjirokastrës, Binbashi Halil Efendiu, nga Gjiriti, mendohet që ishte donte diktonte se cilët ishin personat që i bëni streç Qerqizit, që ti internonte ata. Dikush kallëzoi se e fejuara Qerqizi qamoja ishte me bardhë. Po të provohej kjo, do të ishte një provë gjallë, që Qerqizi mbahej prej fisit të gruas. Kështu Binbashi vendosi që të dërgonte i doktor për të ekzaminuar qamon. Kjo gjë ju njoftua Qerqizit, i cili për të ndaluar një punë që ishte e turpshme sipas zakonit tonë, vendosi i tavriste Binbashin e Gjirokastrës. Ja çfarë shkruan Javer Bej Hurshiti. Në kohën që unë arrita te hani qiqove në tyrë të pazarit nga ana e Hazmuratit, u dëgjuan dy të shtona një pas një dhe kur u afruan për të parë, kishë njarë, pa Binbashin të shtrirë për dhe, që kishte vdekur. Qerqizi qendrën e fshehjes e kishte në qytet, brenda të Gjirokastrës dhe në kantundin maskullore në Kardhik, ku kishte dhe të fejuar në ti qamë. Komandanti i gjandarmërisë së Gjirokastrës, Binbashi Halil Efendiu, ishte një oficer i shkuar nga mosha, por shumë i zoti. Të kishin dashur ta vrisnin dhe në berat, por shpëtoi vetëm me një plak të rënë. Binbashi rrinte në shtëpinë e zonjës së Dervish Pashait, komshi me ne. Kur unë kalova, edhe shtëpitë e Xhafer Karalliut, pash që Binbashi doli nga shtëpia e tij dhe filloi të ngjitesh lart. Kur unë rrita te hani i Qiqove, në të hyrë të pazarit nga në Hazmuratit, u dëgjuan dy armë një pas një. Me turmën bashku kthyesh dhe unë që të shohja se që kishte njarë, për ndën furën e gurgenjit pam të shtrirë për dhe Binbashin i cili kishte vdekur. Deri sa të veja unë në prefektur, filluan të dëgjuhesh shtimjet e armëve të paprera nga në tejme e proj të palortos. Qerqizi kishtë dërguar në qytet dy veta, hitor nga Kardhiki dhe Hajredinin nga tërmishti i përmetit, që ta vrisnin Binbashin, dhe Qerqizi me shok të tjerë kishe zërë vetë në palorto. Këta dy e pritën Binbashin të këfura ime, bile kur dola unë u ngritën në këmbë dhe më nderuan. Kur doli Binbashi i ranë nga pas dhe kur arriti në vendin që tham, kryen detyrën e tyre patriotike dhe u kthyen përsëri poshtë, duke shkuar nga Lulaj, ju drejtuan vendit ku i priste Qerqizi. Gjandarët po i ndihnin nga pas, por i godiste Qerqizi me shokët e tij, dhe kështu Qerqizi u bashku edhe me dy shokët që i erdhën. Mori për pjetë mali dhe shtinte kundra gjandarëve që të mos i afroheshin. Ne nga prefektura i shihnim si gjandarët ashtu edhe qëtë në Qerqizit, derisa u larguan. Kjo ngjarje më detyroi që të mos kthehesh shpejt në shtëpi dhe të haj drekën jashtë. Kur u kthyesh në shtëpi vajta drejt e nodën e nënës, e gjeta këtë që rrinte në një koltuk afër penxheres dhe pinte duan. Fillova t'i kallëzoj ngjarjen e vrasjes së Binbashit dhe i kërkova ndjesë që u vonuash. Komitet e ndryshëm shqiptar kishin shumë vjet që kishin organizuar komitete dhe mundësisht me çdo mjet që të shqiptonin prej zgjedhjes. Në ato kohra shqiptarët qironin jashtë Turqisë, sidomos ata të Bukureshtit dhe Sofjes. Me dëshirë dhe me gazeta i ftonin shqiptarët qironin në atë dhe të ngriheshin kundra Turqisë dhe të mos jalinin sheshin të lirë vetëm Bulgarisë, Greqisë dhe deri diku Rumanisë. Shahin Bej Kolonja me gazetën e tij dhe Faik Bej Konica me të përkohshmen e vetë propagandonin për zgjuar shqiptarët që t'i kthenin pushkën turkut. I parin mos gabohem që dolin male kundra Turqisë ishte Bajotopulli nga Gjirokastra. Ky ishte drejtor gjimnazin Selanik. Patriotizma e shtyu t'i linte detyrat të tarratisesh. Pas pak muaj që i shoqëruar vllai i tij Qerqistopulli, Mihal Gramenova nga Korça dhe disa tjerë me mpak rëndësi, Bajua nuk ishte njeri kësaj mjeshtrie,
Prandaj qytet e vogël shqiptare komandohesh prej Qerqizit. Guverna turke këtë qytet e vogël shqiptare e quante shumë të rrezikshme prej mirash, komitësh grek dhe bulgar. Kur Qerqizi vrau despotin e Korçës, qeveria turke i shtiu ca më shumë fuqit për ta shtënë dorë bajon dhe Qerqizit. Aktiviteti kësaj qytete kreshnike zhvillohesh më shumë në Korç, Kolonjë dhe Gjirokastër. Kur koshadet turke ndihnin Qerqizin këmba këmbës, ky dogji shkollën dhe disa godina tjera në katundin Kustanjan, afër Koshovicës për të marrë hakun e Refik Budos nga Gjirokastra, që komitet grek, qeta e Vasil Kilovit, i dogji kullën në katundin Luvin, e ndërkot tjarcojmë se kush është autori këtyre shnimeve, do me thënë Javer Bej Hurshiti, si u arrestua i së bashku me djalin e ti Mehmetin në janarin e vitit 1925, edhe përse Enver Hoxha dha urdhër që t'i ktheheshin gjitha plaçkat e shtëpisë, ju konfiskuan ditën e arrestimit. Përse Halil Hoxha ju lutë birit ti Enverit që të mos e pushkaton të Javerin me dënuarit e gjyqit special, edhe cila ishte përgjigja që mori prej ti. Javer Bej Hurshiti ka lindur në Abkazi, a Republika Sovjetike e Kaukazit. Aty nga viti 1883, a i ka ardhur në Shqipëri rrëdh vitit 1889, kur nuk ishte më shumë se 6 vjeqë, pasi u adaptua nga Malik Pashaj, i cili ishte nga Libohove e Gjirokastrës. Malik Pashaj ishte një pishanishas, motrës Sali Pashë të Belenës. A ishte martuar për herë parë me vajzën e Tahirbeut nga Gjirokastra, të cilën e ndau vetëm pak muaj më mbrapa, dhe për herë dytë u martuar me Shemshi Hanëmin, që ishte e bija e Nurullah Beut po nga Gjirokastra, me cilën për i 4 vajzë e 4 djemë. Bas shumë vitesh që ishte bërë të 8 fëmijët, Shemshi Hanëmi u smur nga tuberkulozi dhe për këtë arsye, Malik Pasha vendosi i të martoj përsëri, por për të mos hidhuruar gruan dhe fëmijët, nuk deshi që të martoj mendojnë grua prej familjeve shqiptare, e vendosi që të martoj duke marrë si grua një sklave. Malik Beu vajti në Stambol dhe bleu për 300 lira turke Esma Hanëmin, e cila atëherë ka qenë si që thoshte vetë 17 vjeç, dhe Malik Pashaj 50 vjeç. Në ato kohra në tregun e Stambollit shiteshin lirëshëm dje me çupa, kur më të shumtit e tyre ishin Qerqez. Basi e bleu në Stambol, Esma Hanëmin, Malik Pasha i mbajti atë për grua dhe dërgoj të jeton të brenda në sarajet e tin Libohov, u kishte prona. Gjithashtu Malik Pasha i adaptoj edhe i djalë Purro Qerqez, i cili ishte nga një familje fisnike, ky djalë që motre Malik Beu dhe gjeti në një familje të pasur shqiptare në Stambol, edhe e mori për të vëllan e gruan e ti, ishte Hurshiti, të cilin në pas Malik Beu me Esman i andruan emrin duke e qua Gjurja Verë. Autori Dashnur Kaloqi në publikimin e memorje pikal, na sjell kujtimet e largëta të këti djaloshi, si në ëndër më kujtohet që kur erdha në sarajet Libohovës, më shpun drejtë në odën e Pashaj, i cili si pas zakonit rinte i shtrirë afër zjarrit dhe rrethërotull rinin pas macet. Nuk kam hyrë në dhomë me i shufër në dorë, dhe përsa pas macet fillova i tirrihja me shufër. Pashaj i qeshi dhe tha, me tërsëllim na ka ardhur ky djalë, do të bëhet shumë i mençur. Malik Pashaj ashtu dhe Hesmaja, gruaja e tij, e konsideronin djalin e adaptuar Javerin sikur ta kishin fëmijën e tyre të vërtetë. Nuk doja në asnjë mënyrë të largohesha prej nënës, të cilën e doja më shumë se një nënë të vërtetë dhe ajo më donte më shumë se një djalë të barkut. Nuk e ndjeja as pak veten Qerqez. I e shqiptarizuar aq shumë dhe idet nacionaliste shqiptare më sundonin aq shumë sa që nuk mund të largohesha prej Shqipërisë, edhe sultan sikur të mban. Faleminderit.